Medreseja Alaudin në Prishtinë u shndërrua në skenë kujtese dhe krenarie me rastin e 18 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Në fjalën e tij, ushtruesi i detyrës së drejtorit të medresesë kujtoi sakrificën e të gjithë atyre që dhanë gjithçka nga vetja për këtë ditë, duke bërë thirrje që këto vlera kombëtare të ruhen, të respektohen dhe kujtohen brez pas brezi. Rruga për me ardhur deri te kjo ditë ka qenë jashtëzakonisht e gjatë dhe vojshme. Kanë kontribuar shumë familje, kanë dhënë dëshmor, shumë ky popull kemi pas vështirësi të ndryshme. Por të jemi krenar se në mesin e atyre që kanë kontribuar më së shumti është dhe medreseja jonë, e cila më së miri dëshmon pllaka e emrave të dëshmorëve të cilën e lexojmë sa herë që hymë dhe dalëm nga kjo derë e kësaj shkollës. Në këto klasë që i kemë sipër dhe në bankat e kësaj shkolle, nxënësit e asaj kohe u edukuan mirë se si kuptohet feja, apo të thëmë mësuan mirë se si kuptohet feja e si duhet të ruhet atë dheu. Prandaj të dashur nxënës, ata që ishin para neve në sollën këtë ditë e ne duhet ta ruajmë. Nëse ka qenë obligim i rinisë së viteve të 90-ta të kapin pushkën e të dhënë gjakun, obligim për ne është ta kapim librin e ta dhëm djersën, që këtë emanet ta ruajmë e ta zhvillojmë e vendin tonë të avancojmë. Nxënësit e kësaj shkolle së bashku me profesorët e tyre kishin përgatitur një program të pasur me ilahi, monolog, poezi dhe dokumentar, përmes të cilave rikujtuan rrugëtimin e vështirë drejt lirisë dhe rëndësinë e ruajtjes së identitetit kombëtar. Një tokë ku fjalët janë thënë pak, por janë besuar shumë. Po nënat nuk kanë folur për fikën, por e kanë mbyllur atë në zemër dhe e kanë kthyer në durim. Me dërguan Ismail Qemali, komandanti legjendar Adem Jashari, me dërguan gjithë dëshmorët e lirisë. Ke formën e sofrës së dasma dhe të kuqe, je e tashmja dhe e ardhmja ime. Ky program tashmë është bërë pjesë e traditës së medresesë Alaudin, e cila çdo vit shënon për vjetorin e pavarësisë së Kosovës përmes aktiviteteve edukative dhe kulturore.